Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Doni të jetoni gjatë dhe pas sëmundje, ju duhet dhe vaj ulliri, limon dhe mjalt, ja si ta pregatisni. Ju mund të keni dëgjuar shpesh për përfitimet që vijnë nga kombinimi vajit ekstra të virgjër të ullirit, mjaltit dhe limonit në shëndetin tuaj. Këto produkte të konsumuara gjërësisht në traditën shqiptare janë mjaft të dobishme në përkujdesje naturale ndaj shëndetit. Vaji ekstra i virgjër i ullirit përmban sasi të domethënëse të yndyrnave të quajtura të mira dhe acidit oleik, duke ndikuar edhe në paksimin e shfaqjes së problemeve koronare. Ai përmban antioksidant dhe ushqyes që luftojnë inflamacionin dhe ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit të keq, nga dalësimin e plakës dhe largimin e radikaleve të lira. Mjalti është një nga ushqimet natyrale që jep shëndetit tonë shumë përfitime. Përmbajtja e lartë e sheqerit është një burim i shkëlqyer i energjisë së shëndetshme. Mjalti siguron gjithashtu edhe bakterje të cilat ndihmojnë kundër inflamacioneve dhe shërbejnë si antibiotik dhe antiseptik, por më tepër ai luan edhe një rol qetësues. Lëngu i limonit përmban vitaminën C, acidin citrik, kalciumin, magnezin, bioflavonoide, pektin dhe limonet të cilat së bashku forcojnë sistemin imunitar dhe mbrojnë atë nga infeksionet. Lëngu i limonit është ideal në detoksifikimin dhe pastrimin e organizmit. Ai e hollon edhe gjakun dhe është efikas kundër viruseve dhe bakterieve. Ekspertë shprehen se kombinimit vaj të ullirit, mjaltë dhe limon është një produkt shumë i mirë në kulturat e lashta për shkak të vlerave të shëndetshme dhe gjithë përfshirjes së tyre në organizmin tuaj. Ky kombinim forcon sistemin imunitar, rregullon atë tretës, pastron enët e gjakut dhe përmirëson gjithashtu edhe funksionet e mëlçisë së tuaj. Është një nga produktet më të mira naturale që nuk duhet të mungojë në dietën tuaj ushqimore për shkak të rëndësisë së benefiteve që ato ofrojnë. Sigurisht, përfshirja e këtyre produkteve në dietën tuaj është një aspekt shumë i mirëmbrojtës në dobi të organizmit, duke ndihmuar atë që të jetë më i fortë. Kjo dozë mund të përsëritet disa herë. Ky kombinim forcon imunitetin, rregullon tretjen, pastronin e të gjakut dhe përmirëson funksionin e mëlçisë, të lëkurës dhe pakson në rrullat. Një lupë gjethe në ditë nga kjo recetë natyrale me stomaku mbosh, rekomandohet të konsumohet erët në mëngjes për gjatë një muaji. Kjo dozë mund të përgatitet sërish pas 6 muajsh, përbërësit që duhen janë: një gotë me lëng limoni, 180 g mjalt, 4 lugë gjethe me vajt ekstra të pashtër. Përgatitja e kësaj recete të thjesht bëhet në këtë mënyrë. Përbërësit që duhen janë: shtrydhni 3-4 limon dhe hidhni lëngun e tyre në një kavanoz qelqi, shtoni mjaltin dhe vajin e ullirit dhe i përzieni me një lugë druri derisa të formohet një lëng i njëtrajshëm. E mbyllni kavanozin dhe përdorni recetën sipas dëshirës në dobi të organizmit tuaj, duke ndihmuar kështu edhe marrjen e përfitimeve të larta për imunitetin. Ekspertët vlerësojnë se përdorimet e vajit të ullirit në dietën tuaj janë një larmije e gjerë e vlerave shëndetësore dhe nuk duhet të mungojnë asesi për ju. Vaji i ullirit mund të ndihmoj duke u përzierë me lëngun e limonit si një trajtim vërtet efikas dhe i dobishëm në mbrojtje të organizmit. Lëngu i limonit ofron një zgjidhje shumë të mirë edhe për tretjen. Përzieni disa prerje limoni në ujë dhe pini atë çdo mëngjes për të ndihmuar tretjen gjatë gjithë ditës. Limoni stimulon mëlçinë dhe kjo ndihmon edhe me sistemin tuaj tretës. Ky produkt është shumë i mirë edhe kundër gjakderdhjes së hundëve dhe mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë natyrale për këtë aspekt. Kur keni gjakderdhje nga unda, mund të përdorni lëngun e limonit duke hedhur në një tampon për të zgjidhur këtë problem. Ai mund të shërbejë si diuretik. Nëse vuani nga ndonjë infeksion, lëngu i limonit mund të ndihmojë në këtë rast. Nëse keni probleme të traktit urinar ose nevojë për të zvogëluar lëngjen në trupin tuaj, atëherë mund të përdorni lëngun e limonit. Lëngu i limonit ka veprime antiseptike. Lëngu acidik i limonit vret bakterjet e dëmshme duke bërë atë një antiseptik natyral të dobishëm për mbrojtjen e organizmit. Ai ndihmon edhe në pastrimin e fytyrës. Lëngu i limonit do të ndihmojë shëndetin e lëkurës suaj duke mbajtur atë më të pastër dhe më të shëndetshme,
është një zgjidhje natyrale shumë e mirë në këtë aspekt që ndihmon në rigjenerimin e problemeve tuaja të lëkurës. Ai është një produkt shumë i mirë i kujdesit të gojës. Hidhni pak lëng limoni në një shtup bambuku dhe aplikoni në mishrat e dhëmbëve që rrjedhin gjak për të ndaluar gjakderdhjen e mëtejshme. Limoni gjithashtu mund të ndihmojë duke i dhuruar gojës suaj një ndjesi freskie më të mirë. Lufton bakterje dhe ju mundëson që të keni një erë më të freskët të gojës, duke u rigjeneruar edhe problemet të tjera të shëndetit të saj. Ky produkt është mjaft dobi prurës dhe i vlefshëm për shëndetin e gojës dhe asnjë produkt tjetër nuk mund të ketë rolin e saj. Ndihmon në zvogëlimin e temperaturave tuaja trupore, duke sjellë më shumë benefite për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Kujdesi i gojës mund të jetë gjithashtu një aspekt parësor, por limoni mund të përdoret si një produkt në uljen e temperaturave. Njëra anë është të pini ujë me limon, e tjetra është zgjidhja është të blini balsamin e limoni dhe të aplikoni atë në trup kur keni temperaturat të larta. Limoni ka efekte të mira edhe kundër shtypjes së lartë të gjakut. Për shkak të sasive të larta të potasit që ka limoni, ky frut është shumë i mirë në këtë aspekt, duke ndihmuar edhe në mbrojtjen e shëndetit tuaj. Ai është i pasur me elementë shumë të mirë edhe kundër depresionit. Pirja e lëngut të limoni në dietën tuaj mund të ndihmojë edhe në produktet efikase që rekomandohen kur keni presion të lartë ose vuani nga depresioni. Ai është një zgjidhje natyrale shumë efektive. Lëngu i limonit është i pasur me shumë antioksidant. E gjitha kjo vitaminë C që gjendet te limoni e bën atë të mrekullueshëm për trupin tuaj, si në pastrimin e gjakut, ashtu edhe në sistemin tuaj imunitar. Dhe përfshirja e këtij lëngu në dietën tuaj është një nga aspektet mbrojtëse më të mira, të cilat e ndihmojnë trupin dhe shëndetin tuaj të rigjenerohet më lehtë dhe të ndihmojnë në forcimin e tij. Përfshirja e lëngut të limonit në dietën tuaj është një nga aspektet mbrojtëse më të mira, të cilat ndihmojnë në rigjenerimin e shëndetit të lëkurës suaj dhe mbi të gjitha, edhe në benefitet të tjera të trupit. Vitamina dhe mineralet që janë pasuria më e madhe e limonit ofrojnë edhe vitamina të rëndësishme për shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe janë një aspekt mbrojtës i mirë në këtë rast. Limoni mund të shtrydhet në ujë dhe të pijet në mëngjes, mund të përdoret në sallata, në supa ose ndonse edhe për lëkurën tuaj. Ai mund të përdoret si në produkte të ëmbla ashtu dhe në ato të kripura, dhe vlerat që ai ofron shëndetit janë vërtet alarmishme. I gjithë fruti ofron mirësi në gjithë përfshirëse, ndaj do të listojmë përfitimet që do të merrni prej tij nëse konsumoni vazhdimisht. Do të dukeni më të rinj. Nëse konsumoni më shumë limon, lëkura juaj do të jetë më e shkëlqyeshme dhe më e shëndetshme. Limoni është i pasur me vitaminën C që mban lëkurën tuaj të mbrojtur nga rrudhat dhe hidraton lëkurën. Është i mirë edhe për uljen e tensionit të gjakut. Ngrënia e rregullt e limonit çdo ditë ul tensionin e gjakut, kjo do të thotë se limoni është i vetmi produkt që ju duhet për të mbajtur tensionin e lartë nën kontroll. Ai u mban lart inflamacioneve. Vitamina C tek limoni është e nevojshme kundër ftohjes, lodhjes, problemeve me tretjen, madje edhe luhatjen me humorin. Vitamina C tek limoni është një produkt i nevojshëm në mbrojtje të organizmit dhe një zgjidhje shumë e mirë në këto raste. Andaj përfshirja e tij në dietën tuaj është një nga mbrojtjet më të mira që mund t'i ofroni trupit tuaj. Limoni mund të ofrojë edhe një shërim më të shpejtë të shëndetit. Vitamina C tek limoni është kryesore për shërimin e shpejtë nga e ftohura. Kjo vitamin ka ndikime pozitive kundër problemeve respiratore që shoqërohen gjithmonë me viroza të shtinës. Uji me limon është i nevojshëm edhe për të mbajtur të hidratuar. Është një zgjidhje natyrale në këto aspekte duke ndihmuar në rigjenerimin e shëndetit të lëkurës suaj dhe jo vetë. Uji i limonit është një produkt natyral edhe për erën më të freskët të gojës suaj, duke ju ndihmuar që të keni freskinë e munguar në shëndetin e gojës dhe duke zgjidhur kështu edhe probleme të tjera të konstipacionit. Ky produkt është mjaft efektiv edhe në mbajtjen e një shëndeti më të fortë. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like.
dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë e tu.